Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se vetë të emisionin këtë vështrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Në qendrën e emisionit sotëm janë rezultati i zgjedhjeve në SBA si dhe ngjarjet e aktualitetit politik në Shqipëri. Për diskutuar një dimi të çështje, unë sot kam të ftuar Arqile Goren, si dhe gazetarët Basir Çollaku, Artur Nura dhe Artur Korriku. Mirë se vetë të emisionin këtë vështrim. Faleminderit për ftesën. Ashtu siç anonsova në fillim, do ta nisim me rezultatin e zgjedhjeve në SBA. Do ta filloj pikërisht me ty, zoti Çollaku. Si e lexoni rezultatin? Zgjedhjet e Shtetit Bashkuar të Amerikës kaluan disa parashikime dhe pritshmëri një herësh, mbase sondazhet, mediat dhe elita, këtë themi, politike, priste tjetër rezultat. Ndërsa qytetarët prisnin në dhanë tjetër rezultat. Në mori të madhe komente që kam lexuar, hasëm një gjë interesante të thoshte që në shtëpinë e bashkë shkoi bota e punës që ishte braktisur. Le të themi, ata të zhgënjur, ata të cilët e ndërtojnë përditshmërinë e tyre dhe mënyrën e tyre të jetesës me punën dhe jo me le të themi oligarkinë, po me korporatat dhe me kompanitë shumë miliardshe, qelon disi më njanë edhe në Shtetet Bashkuara. Njëkohësisht, Trumpi provoi edhe një realitet të ri, të themi. Tashmë mediat tradicionale, qofshin këto me një fuqi të jashtëzakonshme, nuk arritën dot të propunojnë opinionin në atë masë të diktojnë një farë mënyre opinion bërjen e tyre edhe të kenë ndikim edhe në rezultat. Por krahas kësaj do të thojë që ky rezultat, kjo ngjarje e re, le të themi, pra njëri që vjen nga jashtë sistemit dhe bëhet pjesë e një realiteti tjetër, realiteti politik që mund të ketë ndikime edhe globale, sigurisht, sepse Amerika bën botën dhe pastaj bota sillet edhe sipas projektit amerikan. Do thoya që janë shumë vende edhe në reagimet e pas sjelljeve amerikane, të cilët më njëherë kanë reaguar frenador, le të themi, të matur, duke pritur se cili do të jetë tashmë administrata e re, si do të jetë sjellja e re, por njëkohësisht le të themi ëndra e re amerikane, siç e ka prezantuar presidenti i zgjedhur. Thoya që këto ndikime do të shtrihen në Europë, por në faktorin shqiptar ne kemi edhe realitetet të cilat nuk anashkalohen. Do të themi deklaratat e kryeministit të vendit që është përdorur shpesh herë duke para zgjedhjeve të presidentit të Trump për interesa nështë personale, por në marrëdhënie personale ti mund të ndikojnë që ne mos jemi fort shëndetshëm, jo në marrëdhënie shqiptare amerikane. Por gjithsesi do të themi që mund shërbej dhe si fenomen që të përsëritet në vende të tjera. Kemi ekstremistë qoftë të mbajtë apo të djathtë në shumë vende të Evropës dhe të botës, të cilët të model mund ta implementojnë dhe të prodhojnë realitete politike të tjera. Zë Korea, a e prisin këtë rezultat? Të shitë flasësh mas zgjedhjeve do të duket pastaj ose jeti tifoz ose ke qenë parashikues i masës. Njerëzit në përgjithësi përpiqen të atribuojnë vetes diçka. Unë nuk po preferoj të flasë për këte, unë do kisha të shirë të flitësa se qëfar rezaton Amerika sot. E para punës të bëmë për shtypje rezultati, shpalli e me njërësh me rezultatit. Pra, një komba që madhë, ma e shumë votusë. Shpalli me njërët nesë me rezultatin. Larkë realitetë të shqiptarë. Gjashtorë për zyrët. Kjo është diçka me të vërtet për të admiruar. E dyta, mesazhi që u dha mas zgjedhjeve, kishim 2-70 vjeçarë që u ballafaquan me njëri tjetrin, njëri me background biznesi, tjetra me background politik, zhvilluan një betejë më së ashpër elektorale, por në fund, Clinton i telefonoi dhe i tha pse jo, ne mund të bashkëpunojmë për të mirën e Amerikës. Dhe ky është mesazh i madh që nuk ndodh këtu këne. E treta, nuk flitet atje as për manipulim zgjedhjesh, as për blerje, as për vjedhje votash. Populli amerikan ma do menja, pavarësisht se votimet tregon që janë dy kampe, janë dy mentalitete, po ma do menja që populli amerikan ishte në kërkim të një zgjedhje ose zgjedhje të re. Pra, një komb që ka shpresë e se në gjithmonë për para.
po ta krahasojmë diku me realitetin ton, themi që këtu ka humbur shpresa. Sepse të mendosh që atje të gjithë u mobilizu në votime dhe pati një pjesëmarrje maksimale në votime, do të thotë që aspironin për diçka. Aspironin për një Amerikë ndryshe, për një Amerikë të re, në qëfë se mund të shprehemi. Po këtu ke nepë se s'ka besim. Sa asë një punë nuk bëhet pa besim. Kene ndodhë çudia ma e madhe, shitet vota. Dhe bujku ka shpresë. Ruan atë farën që do të mbjelli, duron sa të rritet bimë atë javi prodhimin, dhe kur vjen dita korjes, e përpunon me kujdes. Kurse këtu kene bujku hanë misër nëse grurin e farës, që do të thotë në mënyrë figurative, shetë votën. Se fara e shpresës, për ndryshim, kjo është, vota. Aji hanë e shetë. Shitet vota 10.000 lek, 50.000 lek, 150.000 lek. Dhe i harron që do të kaloj 4 vjetë me atë. Ose fenomen. Me atë shiti, po është fenomen që e prodhon humbja shpresës. Dhe për mendimin tim, më shumë ne duhet nxjerrim mësime nga zgjedhjet në Amerikë. Amerika është kampion i demokracisë dhe është model në të gjithë botën. Ne flasim se jemi pro-amerikan. Ne themi që ne duam Amerikën. Po pse s'veprojmë si amerikanët? Pse nuk marrim modelin amerikan të zhvillimit të zgjedhjeve? Kuptohet që fabrika që prodhon gjithë politikën dhe institucionet janë zgjedhjet. Pse ne masakrojmë zgjedhjet dhe kërkojmë pastaj koncepte? Jo po do bëjmë reformën në drejtësi, jo po do bëjmë vettingun. Në një kohë kur asë kërkush nuk po angazhohet për reformën zgjedhore. Po flasim për zgjedhje. A kemi modele? Kemi. Pse i kena lanë për fajsusit tonë tjenë në torbën e kryetarëve të partive? Njerë kryetari partijës nga torbë a shejton të vetë, i kandidan dhe njerëzit të pamundur për të votu për individin, votojnë për partijët dhe ata kalojnë në torbën e kryetarit. Produkti është hequr. Pra i është hequr e drejta të zgjedhin njerëzve. Dhe heqja drejtës për të zgjedhur i bërë shpresë humbur. Dhe shpresë humburit pastaj shesim votën për 10.000 lek, për 50.000 lek, për 100.000 lek. Dhe për mendimin tim, kjo është interesantja këtu. Dhe këte duhet zhvillojmë ne, si koncept. Të kuptojmë pse Amerika është shteti që udhëheq botën në zhvillim. Sepse ka instalu demokracinë. Dhe demokracia nuk e ka si koncept, por e ka si funksion. Ne bëjmë betej konceptesh, nuk bëjmë betej funksionesh. Sepse ne akoma jemi në trashëgiminë e vjetër, nuk duke, kemi duke shërru. Bërë betej konceptesh, ne kërkojmë pasaj jo bashkëpunëtor, jo kontribus, kërkojmë shërbëtor. Kuptohet pasaj. Produkti që japin shërbëtorët. Zotë Nura, si e shpjegon që sondazhet parashikuan tjetër gjë, rezultati ishte tjetër gjë pasaj? Unë sigurisht pa tentuar të hynë në teori konspiracionit. E sondazhet e si pasjush? Po, jo, më lëta shpjegoj. Si pas analizës time personali, që është politike dhe nuk është faktike, sepse ne po krahasojmë vendin më të madhë botës me i katund si që Shqipëria. Si model, sigurisht nuk është keq ta marim. Po unë e lexoj rezultatin politikisht, që do të thotë, ne kemi patur kongratulacionin e parë ndaj fitores së Trumpit nga presidenti i një shteti numër 2 nga pikpamja e forcës, që ish bashkimi sovjetika për Rusia, sot Putini, dhe nuk besoj se është rastishme. Ne kemi një deklarat të njërit nga këshilltarët e ti më të afërt, i cili thot që zgjedhja e Trumpit shmangu luftën e tretë botërore. Ndërko, ky rezultat vjen në një moment të geopolitik me dinamizm të pa kontrolushëm. Kemi lëvizje trupash ushtarak, kemi demonstrim force të Rusisë ndaj Perëndimit, ndaj NATO-s e cila sigurisht funksionon njësoj si kur ti jemi pas luftë të dytë botërore, ndërkohë që geopolitika ka dimensionet të jashtëzakonshme dhe duhet një refleksion nga Perëndimi. Kemi një konflikt të hapur prej vitesh në Siri, ku përplasja është qartazi ruso-amerikane, sepse Europa nuk është
aq eficiente për qenë pjesë e këtyre konflikteve të mëdha, dhe konflikti aty është qartë dhe ruso-amerikane, dhe kemi një rënje të rezultatit me njërshëm të papritur në shtetin më të fuqishëm botës. Unë e lexoj politikisht përsëri. Të duket e rastishme me ty dhe ata që na ndjekin ne që goditjet e platformës Clinton kanë ardhur nga shërbimet sekrete. Kemi hapjen e çështjes për emailin nga FBI, pra Federal Bureau Investigation, instrument që shef lexon dhe bën publike pjesët që interesojnë gjeopolitikës së shtetit më të fuqishëm botës. Në duket jo e rastësishme që ata e çojnë në kulmin e debatit elektoral, e lëshojnë, po themi, atë shashkën që mori flak dhe e tërheqin një ditë pas së zgjedhjeve. Po, ne mori pafajësi, domethënë, përpara se të votohesh. Po, ke elektorati, pafajësia nuk shkon. Elektorati lexon shumë më avash se sa FBI. FBI lexon shumë më shpejt se sa instrumentat partijak, qofshin dhe amerikan. Dhe unë e lexoj, duke ju sjellë në vëmendje edhe një herë deklaratën e këshilltarit të Putinit që thotë që ju shmangëm luftës së tretë botërore, që ju dini shumë mirë në rast se plas dimensionet e saj janë të frikshme, edhe gjitha palët që mund të çojnë, që mund të jenë aktor, sigurisht reflektojnë. Dhe unë lexoj që ka patur një reflektim në shërbimet inteligjente amerikane, në politikën vullnet marse dhe vendim marse amerikane, që të mos qohet në një përplasje të madhe. Dhe kjo është një zgjedhje politike, sepse është pa mundur që sondazhet gabojnë aq shumë. Ndërkohë që votën popullore e mori Clintoni përsëri. Pra, në disa mekanizma të caktuar nuk ka ndodhur kur në historinë elektorale amerikane që të nesër me rezultate dalin protesta amerikane. Ndodhi. Edhe nuk është rastishme. Pra, unë e lexoj, nga pikpamja e analizës politike, nuk kam fakte, nuk kam parë shkresa, por lexoj, doli goditjen Clintoni e mori nga një çështje e lidhur me një këshilltar të saj që e kishte si pjesëtar të familjes, e cilë sonte vajzë, për lidhjen e burrit të saj me disa gjëra të tjera. Dhe nëpërmjet saj u zgjerua afera dhe u fol edhe një herë për një pikë të dobët që ishte thembra e Akilit në këtë rast e platformës Clinton, që janë emailet që ajo ka përdorë gjatë periudhës së saj kur ka qenë në zyrë, ka përdorë aksesin privat për çështje të zyrë që sigurisht janë sekrete. Ka pasur instrumente të tjerë mediatik të fuqishëm që kanë gjerë thashe themnaja kundër Clintonit, që thonin e ka ndërtuar, janë zbuluar në përmjet Wikileaksit, janë zbuluar dokumente që ka qenë administrata e Amerikane që ka ndërtuar shtetin islamik. E sigurisht nuk u vërtetuan në pas. Të gjitha këto mua më çojnë në një mekanizëm jo publik, po që është vendimarës në shtetet e mëdha, dhe që është një zgjedhje, po themi strategjike e Amerikës, që mos qohet në një përplasje. Dhe ndaj, si pas analizës time, fitoj Trumpi dhe jo, sepse funksionoj vota e lirë të garantoj. Sigurisht janë... E parashikua dhe më thënë fitore në Trump? Jo, asun se kisha parashikua, unë po e lexoj pas, sepse ishte e papritur për shumicën e njerëzve fitora. Për gjithë analizët, për vetë sondajet, për vetë analistët e profesional të politikës amerikane, për vetë politikën amerikane. Kjo që unë po them sot, ndoshta mund të certifikohet nesër. Nuk është çudi. Kështu që unë e lexoj një zgjedhje politike të Amerikës për të shmangur një përplasje dimensione të cilës askush nuk i di se si mund të ishin. Mund të sjellim në vëmendje të publikut anekdotën e Einsteinit, kur e pyetën për luftën e tretë botërore, tha që më mirë pyesni për të katërt që do bëhet në Shkopi, sesa pyesni për tretën që sigurisht do jetë mëshme. Do të jetë më do shkatërrojë njerëzimin, bëhet fjalë për interesat më dha, bëhet fjalë për armatim të jashtëzakonshëm të bërthamor, e sigurisht një dëm i jashtëzakonshëm për njerëzimin. Se si ku qysh tek, unë nuk di ta lexoj, por ne kemi raportuar, ne kemi raportuar përplasje demonstrative të forcave ruse ndaj flotës britanike. Britania e Madhe njihet vetëm për flotën e saj detare, si pushtet numër 1 ushtarak. Rusia i bëri sfida saj. Përveç konspiracioneve, unë nuk dashive vetëm konspiracion. Kemi edhe ekonominë e cila është një faktor. Çdo gjë është ekonomi. Ka shumë të ka shumë. Çdo gjë është ekonomi. Sasi është gënjimit. Po, edhe lufta është ekonomi, vjen si nevojë ekonomike. Sasi është gënjimit qytetarëve amerikan, ka shi ekonomisë, është vërtet në shifra alarmante të themi. Po duhet të ishte
duhet ishte pasqyruar në sondazhe. Duhet ishte pasqyruar në rezultat, jo pa bërësit. Rezultati ishte i papritur vetë Trumpi. Media amerikane ka qenë krah Clintonit. Dhe sondazh bërësit në base e kanë lënë më njanë në kasile këtë. Unë sigurisht e konsideroj dhe pushtetin e medjave sociale, e konsideroj dhe pushtetin e një biznesmeni cili ka strategji biznesi, që do thot a i hy një gjë me logik matematike, që ne këtëretarë e kemi vështirë. Por, në analizën time, unë kësa i besoj si theme. Jo, jam dakord, por ka... Dhe gjërat janë të rënditura në mënyrë të logjikshme. Ju më thoni janë parë të këndvështimin e zotë Korriku dhe rikëthejmë. Vetëm një sekund të në kërkaj tjes Korrikut. Pra, qytetari amerikan që punon atje, i ka shku ora e punës dhe në 6.57 dolar, ora e punës, që ka të thotë që mund të konvertohet në i pak 1.500 dolar në mujë, ndërkohë që një nga themi ekspertët më të mirë të ekonomisë amerikane, Neil Ferguson, shkruan që qytetari amerikan, pra zotëria amerikane e mesëm mund të merrte 3000 deri në 4000 dollar në muaj. Dhe kjo rënje drastike e të ardhur, e jetesës së përditshme. Do të përjashtojë Amerikën nga gjithë globi në këtë drejtim. Me përjashtim të Rusisë dhe të Turqisë, të gjitha shtetet e tjera kanë të kurje ekonomike. Sigurisht kriza botërore, po. Për zonën Korriku pyetja është çfarë ndikimi do ketë për vendin tonë, pikërisht zgjedhja e zotit Trump. Mendoj që ëndra ose ajo befasia që u zgjodh zoti Trump, maroj. Tashin zoti Trump është në një pozicion tjere. Pra është tjetër gjë të bësh fushat dhe të japësh deklarata politike, tjetër gjë pas është drejtor shteti më të fuqishëm në botë, si është dhe i dëshimi botëror. Unë mendoj që Amerika nuk do heqë dorë as pak nga roli vet që ka në planet, nuk do heqë dorë as pak nga zgjedhja problemeve të mëdha që ka sot planeti, që ka sot bota, dhe që zoti Trump këtë demonstroi më një herë sa po foli si president. Fjalimi i tij përshëndetës ishte komplet tjetër raport me ato që tha në fushatën elektorale. Pra ai më një herë i zgjati dorën e bashkëpunimit dhe falënderoi, tha në emër të popullit amerikan, një falënderim të madh meriton konkurrentja zonja Clinton. Më një herë kërkoi bashkimin e popullit amerikan sepse sipas gjithë sepse ne çfarë fushata amerikane neve nuk e konceptojmë dot, sepse jemi shumë larg. Ne sidomos si gazetarë, nuk e njohim, ne njohim çfarë shkruajmë, çfarë lexojmë, çfarë shikojmë. Nuk e dimë në realitetin. Neve dhe kush është ai që ne qëmtojmë tash? Kështu thot CNN, kështu BBC, kështu analistët e pavarur, analistët e varur, analistët e partive, jo të partive, dhe mbledhim gjithë sipas asaj në gradë bëjmë konkluzionet tona. Duke lexuar, kuptoj, analizën do bëjmë më mirë amerikanët vet institutit demokratik që ka partia Demokratët do ta bëj analizën, do të japë skanerin e rezultatit zgjedhjeve, pse ndodhi kështu. Por kthemi ke ajo pyetje. Pra, do ketë ndikim për vendin tonë, duke patur parasysh deklaratat e kryeministrit Trump. Absolutisht. Nuk drejtohen shtetet me logjikën e ky ka qenë kundra meje në fushat, edhe kështu. Ai ka pas gjithë elitën amerikane, gjithë inteligjencën amerikane, aktorët e Hollywoodit, këngëtarët ndër amerikanë ka pas gjithë kundër, ky do hakmerrët ka shih gjithë vetë. Dhe ai që është përgjithësisht Papa Romës ka fol kundër zgjedhjes së Trumpit. Vetë në pozicion që ka folur kryeministri jonë, nuk është qytetar i thjeshtë. Vetë pa çfarë rëndësie ka. Ajo është deklaratë elektorale. Jo, është elektorale, s'u po bën zgjedhjen në Shqipëri. Le ta them mendimin unë sot përpara. Më mirë. Në mund të shkoj vend mendimin. Jo, thasu pas sa vazhdo. Dhe pak si softa si. Por unë mendoj që nuk përkundrazi, unë shoh që unë më mendoj që Amerika do t'i thelloj bashkëpunimin, sepse nuk është zoti Trump ai që vendos veton në raport në politikën e jashtme. Aty ka një kongres, ka një senat, ka figura shumë të mëdha që e njohin politikën. I kontrollon i njëjti pushtet, por shumica. Por nuk është se ai tash do fillojë dhe do fillojë të nxjerrë shpatën dhe do hakmerret ka shik këtyre që nuk donin që ky të zgjidhej president. Bota është ndarë, bota është diverse. Kështu që nuk mendoj, por përkundrazi unë mendoj që gjërat që janë ende të pasgjithura, që janë gjëra të mëdha, nuk është vetëm çështja e Kosovës, sepse ne jemi një rajon që kemi ala probleme. Unë mendoj që do shkojnë drejt rrugës zgjidhje problemet, jo do shkojnë drejt rrugës konfliktualitetit. Nuk është ne çuqi Trumpi do nuk është se do dalë jashtë sistemit, po dolë jashtë sistemit pastaj.
Askush nuk mendon që institucionet administrata e Trumpit do jetë kundër Shqipërisë, nuk e ka thënë askush këtë gjë. Këtu bëhet fjalë për përgjegjësi politike, si politike edhe të mbash përgjegjësinë politike, është thjesht. I them vetë gjëra. Tashi pra përfundimi është ky që çështjet e pasigjitura, që një nga ato është çështja e rajonit ton, pra e Kosovës, marrëdhënia e Shqipërisë me fqinjet, do të për mendimin do shkojë drejt përmirësimit të këtyre marrëdhënieve, sepse edhe tendencat, edhe zhvillimet e fundit kanë shkuar drejt këtyre marrëdhënieve, pra drejt normalitetit të marrëdhënieve, drejt afrimit të vendeve të rajonit ton, që të krijohet një vend, një rajon i stabilizuar, një rajon që jeton paqe dhe të fillojë të ndërtojnë tregun financiar. Nuk është realiteti film artistik i kinostudios shqiptare, më fal. Këtu po diskutohet në të gjitha analizat gjeopolitike, më fal. Unë lexoj italisht dhe anglisht plus shqip. Në të gjitha analizat gjeopolitike shikohet një influencë ndryshe në rajonin e Ballkanit. Sepse ne folëm paktën tash që u shmang një luftë tre botërore në mënyrë hipotetike. Po ama po themi që interesi i administratës Trump nuk do të jetë interesi i administratës Clinton. Kjo është e padiskutueshme për Ballkanin. Sepse familjarisht kanë kontribut në rajon, kanë bërë për të parë luftë, kanë futur ushtrin në një territor të një vendi sovran për të mbrojtur të drejtat e një kombi dhe sigurisht kishin përgjegjësi më të madhe për të pasur më vëmendje. Kurse Trump ka demonstruar që nuk ka interesa të paktën personale ndaj pakicash, nuk ka ndaj një kombi musliman që për e të parë Milosevic u abit se si u sulmu nga NATO për në interes një kombi musliman. Kjo është historia njerëzimit, nuk mund t'i ignorohet. Nuk mund të bëjmë film artistik në studios Shqipëria Re në një realitet kaq të kompleks. Kjo që pa dyshim që do ketë influenca, jo, një nga influencat më të frikshme për mua është roli i bashkimit, unë e them bashkimit sovjetik për metaforë, po i Rusisë në rajon. Kur dihet që nga pikpamja ekonomike, ata tashmë janë zgjeruar në rajonin e Ballkanit, me investime private, me investime politike, janë prezent. Mjafton të kujtojmë deklaratën në komision e fundit të fushatës elektorale në Malë të Zi, Milosh, ai George, si quhet ky, nuk më vjen emri tash, ish kryeministrin e Malit të Zi, sa që nëse Djukanovic, Milo Djukanovic, në qoftë se më votoni mua, keni votuar Europën dhe NATO. Në qoftë se votoni ata, për opozitën, keni votuar Rusinë, thonë. Si mund të jetë kaq e thjeshtë ndryshimi i një administratës së shtetit më të fuqishëm në botë dhe gjëra shkruajnë kaq ujitësh? Unë s'arrit të kuptoj këtë gjë. Kështu që pa dyshim që do të ketë influencë. Ju do të thonë e parashikoni solidën marrëdhënien Putin Trump? Po them këtë gjë. Unë po them që vëmendja e administratës amerikane me Trumpin nuk do t'jetë si vëmendja e administratës Clinton, në rast se do ishte zgjedh Clintoni. Unë këtë po them. Se për lidhje të historike për ndërhyrje, domethënë që po ndiqja, thonin që Trump është ndoshta më rrezikshëm se Clinton, për vetë egon e vet që ka politikë. Po për politikën e madhe, Ballkani hyke politika e vogël. Një konflikt me zotin Putin, domethënë mund sillte pasoja. Nuk është vetëm konflikti, do të thojë këtë. Ne shpeshherë vuajmë për gjëra që pranojmë në heshtje dhe nuk i themi publikisht. Deklarata e zotit Trump, president të zgjedhur, përpara zgjedhjeve, që kishte një lloj llogarie, le të themi, politike me George Soros. Edhe të gjithë e dim, por nuk e themi ose duhet ta pranojmë, që ndikimi i Soros, i fondacionit të tij në Shqipëri nuk është i pandeshëm. Në personazhe, qoftë publike, qoftë politike, qoftë të sektorëve të tjerë. Ajo çfarë duhet të them? Kryeministri i vendit ka qenë tret këshilltarët e tij politik është shprehur. Po, është shprehur para dy ditësh mos gaboj ka qenë Shannon, një nga këshilltarët pjesë e stafit të zotit Trump. Por të marrësh 3 apo deri në 5 minuta tek CNN ku ka qenë kryeministri dhe ti harxhosh këto minuta për të folur kundër njërit prej kandidatëve për president të Shtetit Bashkuar, është një pamaturi politike. Dhe një përdorje e kësaj kohe të çmuar, të cilën mund të shë përdorur për marketing për Shqipërinë, për shumë punë të dobishme. Dhe kjo e përsëritur edhe në mjedisit të tjera ku a qenë kryeministri ynë, mund le shanse të hapur për një korrupsion politik. Një përdorje që është bërë kryeministri për interesat të një grupi të caktuar, si të rezultoi më vonë. Nëse flet si qytetar, si një artist, si një banor i zakonshëm në një vend që nuk të pëlqen platforma e një kandidati, po të pëlqen një tjetër, është një normalitet për këdo.
por si kryeministër një vend të caktuar. Dhe në këtë vatra mediatike globale, me një pushtet të jashtëzakonshëm, ti përdorosh dhe duke pasur një pushtet një kostum tjetër. Unë besoj që stafi i presidentit Trump i lexon këto deklarata jo si individual, jo si kombëtar, nuk cënohen marrëdhënies shqiptare amerikane. Aseti i strategjisë amerikane dhe mbështetja për shqiptarët ka qenë shekullore dhe do të vazhdojë të jetë. Por unë nuk besoj që ata do të thosh dashurojnë partnerët e vjetër, të cilët kanë një sjellje dhe qasje tjetër dhe interesa të tjera në grupime. Pra një lloj leximi ndryshe do ta ketë kjo administratë, tash kryeministri politik zoti, tash mund të themi më kryeministri, sigurisht ata strategjia e tyre nuk prishet nga një individ. Do të shqiptar, marrëdhënies shqiptare amerikane do të jenë të njëjta, mund të jenë më të mira, por unë shoh një administrata Trump mund të ketë një dëshirë për ta forcuar zonin Clinton. Bëjmë të bëjmë Amerikën normale, të bëjmë Amerikën shqiptar. Borxhi shqiptar kash personaliteteve të tilla nuk mund të neglizhohet dhe injorohet. Por slogani i Trumpit të bëjmë Amerikën një herë të madhe. Pra unë e shoh edhe një qasje tjetër që Trump do të ketë prezencë dhe dominim edhe ato vende ku presidenca Obama kishte lëshuar terren Bashkimit Evropian. Edhe në Ballkan. Gjermania kishte një rol më të madh, por si thosh gjithmonë Bashkimi Evropian ka dashur zotrimin, por edhe ndikimin, por ka lënë harrez veprimin. Nuk ka mundur ta bëjë veprimin. Nuk ka mundur ta bëjë veprimin. Prezenca funksionojnë interesat kombeve ndryshe. Po dhe prezenca amerikane, edhe në marrëdhënien e Shqipërisë, edhe marrëdhënien e Kosovës. Ne gjetë gjendë ta bëjmë Amerikën thjesht të madhe, është një lloj. Edhe ta bëjmë Amerikën më të fortë, prezenca Obama ka pasur dobët Amerikën. Edhe çështja e Kosovës, një qasje e kryeministit vendit që çështja e Kosovës do zgjidhet me Beograd Tiranë, duke mjaruar Prishtinën. Kosova do ishte sot se faktori amerikan do ishte i fuqishëm dhe prezant, kjo nuk do kishte ndodhur. Po dhe besoj që kjo do ketë një këndvështrim ndryshe në këtë periudhë. Do të korriku? Po më lart më e thon. Po, kësaj herë domethën do ta përfundosh mendimin tonë deri në fund. Atëherë për ta mbyllë me fjalë këtë si përgjigje, marrëdhëniat me e shteteve shumë me Shqipërinë do të jetë marrëdhënie normale. Siç thash edhe më parë, problemi jon mbetet zgjidhja e çështjes së Kosovës dhe raportet tona me vendet fqinje, sepse ka vendosjet të qindra mijërave, po thoj miliona shqiptarëve. Pra që është një problem që do është ende për të zgjidhur dhe nuk mendoj se administrata e Trumpit do ta anashkaloj zgjidhjen e çështjes shqiptare aq më tepër, kur siç thanë edhe parafolësit që ka një tendencë për shtrirjen e metastazave ruse në ekonominë e këtyre vendeve, siç janë Malezia apo vendet e tjera të rajonit. Ndërsa për sa i përket deklaratave personale, simpatitë personale në fushat elektorale janë më së normale, kështu që nuk është se do ndikojë negativisht për prishjen e marrëdhënieve të Shteteve Bashkuara të Amerikës me Shqipërinë, sepse kryeministri jon paska thënë që është më i preferuar. Po nuk është me Shqipërinë, është me individin. Po më bëri dhe ajo. Po më thuaj. Po më thuaj pse ti do të se jam punë me ndjenjë tuaj, apo kam ndjenjë tim. Po më flit. Po më argumenton atë. Na nuk po flas atë. Vazhdo me tre nuk flas. Se më emocionale më bëri. Ai Allah dashu fol. Po se lënë ajo mendimin e njeriu prishet kur ti nuk e lën më fort. E prish me ndjenjë artikulimin e gjithë. Po nuk më thosh bisedat. Ty se mirë sa them kështu. Të sa bësh individuale dakord, ti vjen deri në fund ty dhe ai. Po unë sërhyj ka si ti di, kemi foli 100 herë në zoti Gore. Nuk kam harova, nuk kam. Dakord. Atëherë duke marrë shtys nga ajo që tha zoti Gore, pikërisht për modelin e zgjedhjeve, të kthehemi tek terreni shqiptar. Po që zot më hapësh leje do të ndërhysha pak këtu. Që të gjithë ne e dimë që Amerika shquhet si shtet që punon me plane afatgjata. Dhe planet e Amerikës shkojnë nga 1, 20, 30, 40 dhe 50 vjeçar. Kjo është strategjia amerikane e orkestruar nga të gjithë lobet e interesit në Amerikë, nga interesat e kombit amerikan në radhë parë, dhe nga ajo vizioni që kanë ato për të ardhmen. Kështu që pavarësisht ndrimi i presidentëve, i stafëve të qeverisës në Amerikë, rruga është ajo që është parashikuar në këto planet e zhvillimit që ka Amerika. Pastaj përsa i përket ndikimeve, unë prapë do t'i kthehem mendimit tim.
ne po zhvillojmë bisedë, çfarë presim ne nga ndryshimet në Amerikë. Unë do të thoj që biseda ne duhet ta konceptojmë ndryshe, ta perceptojmë ndryshe. Por në këto zhvillime që po ndodhin, si do të adoptohet politika jonë? Pikërisht këtu po do. Amerika krijoi një model. I dha botës i leksion demokracie. Si do reflektoj tek ne, ke klasa jonë politike. Në realitetin shqiptar. Kjo është e rëndësishme. Po flitet politika. Se kështu ne rrim duke pa filxhonin, çfarë do na pjellin ne? Situata e re në Amerikë. Me një themi, si do të adaptohemi ne me zhvillimet e reja? Ku po kalon bota? Bota ka një gjendje financiare dhe ekonomike që është e debelt. Bota ka një pasqyrë jo shumë të qartë të zhvillimeve, duke filluar nga lufta në Siri e deri ke si të thosh konkurenca e potencës ushtarake ndërmjet Rusisë Amerikës dhe deri pastaj ke këto të vogla ndër kufitare, ndër shtetërore që ekzistojnë, kanë ekzistuar dhe do të ekzistojnë në të ardhmen. Unë të thoja që ne do të shikojmë si do të adoptohemi ne, që të nxjerrim përfitimet maksimale në strategjit që do të ndryshojnë në atë që do të bëjmë. Unë mendoj që e reja që do të sjelli ky është president biznesmen. Dhe kuptohet që në politikën e këtij notat e biznesit nuk do të jenë pa interes. Ky do të ketë një kënd vështrim përveç se politikë edhe social-ekonomik. Platforma ekonomike është thelësore. Ky do ketë platformën e vetë ekonomike. Atëherë, a jemi të përgatitur ne që në një platformë ekonomike të nxjerrim përfitimet maksimale? Apo vetëm do të përplasim duart dhe do të bërorasim rroft Amerika? Demokracia kene erdi me vizitën e Bakerit, i cili tha, ne nuk ju japim gjërat gatshme, pra ne nuk ju japim peshk, ne ju mësojmë si zehet peshku. Dhe këtu ne duhet të kthehemi. Amerika këtë t'jep leksionin. Mësoje mirë mësimin, zbatoje zëtëri. Sepse ne themi do ndodhi kjo, do ndodhi kjo, do ndodhi kjo. Pse nuk ishte fitoria e Bushit? Dytë. Ora kampi majtë, kampi demokratëve në Amerikë, erë në republikanët. Po e njëta qeveri ishte këtu, po qeveri e majtë. Nuk ndryshoj. A i serdi në Amerikë për të ndryshu sistemi politik në Shqipëri. A i erdi në Amerikë për të shërbyu intereseve të kombit Amerikan, të interesave Amerikane, natyrisht, për të dhanë modelin, mesajin, dhe të kujdeset për atë qka Amerika është përgjegjësën në gjithë botën e sotshme. Për të qenë një, si të thosh, një universitet, jo vetëm i demokracisë, po dhe i ekonomisë dhe i zhvillimeve të tjera, ku njerëzit me të drejtë kanë si model, ku njerëzit e kanë ëndër të shkollohen, të fillojnë që nga rinia, të shkollohet në Amerikë të marrë modelin dhe normat amerikane të jetesës, e duke vazhdu tek të gjithë shtresat dhe klasat e popullsisë. Duke qëndruar pikërisht tek modeli i zgjedhjeve, atë që më parë, po flitet për listat hapura. Sa e mundur është? E mbyllëm me modelin amerikan të shi. Largojmë nga zjedhjet në Amerikë, vimë në... Se s'kemi e dhoruar asë gjë, për ndër. Po, zëtë nërëm. Po, në më thënë, duke folur për modelet dhe rasti i Amerikës, sigurisht ne kemi një politikë të ujë të vetëm në doktrinë që ka, është integrimi Europian. Dhe pak të në kush janë politikanë që ledzojnë diçka, nuk shkojnë në parlament, vendu për ngritur dorën e për ta ullur kërë i thonë, duhet ledzojnë në disa zhvillime geopolitike të rëndësishme. Një nga analizat e reja që po vinë në planin Europian, është që bashkimi Europian e sotëm ka shumë gjasat, mos jetë aji që është ndëruar nga etërit fondator, themelues në Shqipë, kërkojnë ndjes për fjallë të huaja. Dhe ka shumë gjasa që zhvillime geopolitike, duke u imponuar edhe nga Ariu Polar, cili kërkon një rol të rëndësishëm në botë dhe ndërtoj, pak në publikishu, pra nuk që po ndërtojnë të hartat e një lufte të retë ftohtë, shkoj qoj armët, qoj avionët, dhe në hartën e vjetër të luftës të ftohtë. E ke një fjallën për Zotin Putin? Tashmë, po sigurisht, tashmë në Europë, në analizat geopolitike të Europës, po flitet për Europë, jo me dy shpejtësi se të folë deri para vitit fundit. Mu folë për vëndet e pasura dhe vëndet e varfër, kur bëje vetëm analiza ekonomike. Tashmë po bëjt një analizë geopolitike dhe po flitet për Europë me tre shpejtësi.
Edhe kjo, fut edhe faktorin, faktorin ortodoks, që e gjendë themelin e vetë në Moskë. Dhe flitet për tre shpesi, njërë nga shpesi do jetë Europa e pasër, shpesi e dytë si që ishte në parashikuar do tjetë Europa e varfër, dhe një shpesi e tretë, surpriz, për zhvillime geopolitike në bashkimin Europian, do tjetë dhe Europa ortodokse, ku vëndet ortodokse do të kryojnë një loj organizatit të tyre, që do mbrojnë interesat të tyre, dhe sigurisht, kjo do të sjellë një, nuk do të, në pak në doktrinën e politikës shqiptare, do të hedhë poshtë. Unë nuk shoh, unë shoh pak politikanë që arrin të artikulojnë këtë gjë, dhe të kenë gati alternativën, sot bëhet fjalë. Ne na u propozua formalisht hapja e negociata nga Komisioni Europian. Ka një procedurë burokratike, politike të gjatë, e cila mund të plësohen. Po, e cila më rezultat do t'i ketë pas zgjedhjeve të 2017. Ti je i garantuar për këtë. Dhe ne merrem si ku ndodhi. Në fakt nuk ka ndodhur. Ka një propozim me zgjedhje politike e kushtëzuar, jo si sa kryeministri sot në parlament e pa kushtëzuar, paktën në gjitha agjencat që un kam lexuar në gjuhë italisht dhe anglisht, është e kushtëzuar. Edhe nga zoti Han që publikoi. Është e kushtëzuar me reformën drejtësi dhe me zhvillime të tjera që prezantojnë të drejta dhe standardet europiane të politikë bërjes në Europë. Janë të gjitha që në një farë mënyre tregojnë që politika nuk është diçka subjektive, është objektive. Qofse nuk do vendosim këmbën tokë, unë nuk shoh Akademinë e Shkencave, që duhet të jetë, po themi, parsorë në çdo zhvillim politik. E ka Serbia, me fëtë të shofin Akademinë e Shkencave të Serbisë, me projektet e tyre funksionon qeveria serbe. Kurse këta tonët, vazhdojnë bëjnë ca publikime, librash, të autorës me mosh, apo pa mosh, dhe nuk i shofë të jenë aktiv në instrumenta strategjik të shtetit. Është në rësirë, Akademinë e Shkencave, duhet tjetë themeli, zemre e një shtetit. E jo, në për fatë keq nuk është të tjilë, më vjen shumë keq, por këshu është. Kemi ndërtu dhe disa, kemi ndërtu dhe një akademi tjetër alternative, cila e filloj me shumë dëshirë ftova në studiot e mia, duke pretenduar se do kishim një efektivitet, po edhe ajo më duket rënë në rahatin e saj dhe nuk më ndihet më. Kështu që në këtë pikpamje unë shoh që ka nevojë për analist mirëfill që shteti shqiptar të ftojë, po themi shqiptarët e mençur, kemi bëhet fjalë për një kemi... zoti Gorea po kërkon se kush është. Po bëhet fjalë e bën Ismail Kadaren president deri. E pyet kush është telefon. Kush është kjo akademia? Akademia Alternative e Shkencave, letërsisë dhe të tjera. Ka tos tarifa e të tjera. Domethënë ka unë në pasun studio se me qef që duket se ka një akademi dhe ke universiteti apo akademik shu ka sa duash pastaj. Po themi të serioze me tentativë për të bërë diçka të mirë. Jo ato serioze. Shumë. Dhe në këtë pikpamje unë gjykoj që shteti shqiptar duhet patjetër sot kisha rastin të bëhesha pjesë një organizimi të ambasadës italiane me studentët shqiptar të lauruar në Itali. E dini që ne kemi të lauruar me mirë student shqiptar që janë kthyer në Shqipëri. E dini që ky është një motor shumë i rëndësishëm për ta bërë shtetin shqiptar funksional. Aty ishte vetëm zonës ministri i arsimit nga shteti shqiptar. Kur ajo është një organizëm jo qeveritar, i ndërtuar brenda një muaji dhe u bën mbi 1000 anëtar, do të thotë aq shumë njerëz ka që kanë studiuar në Itali, dhe nuk i kemi në autoritetet qeverisë. Për ta sjellë ata që po pra duhen ata janë ata të sjellin ekspertizën për zhvillimin. Po janë ndër partia dhe prandaj ata janë ndër partia dhe nuk janë askund. Bëjnë nëmpunsin e zakonshëm, ne duhet patjetër shteti shqiptar një parti e cila vjen në pushtet për të bërë shtetin e së drejtës, jo shtetin ligjor, se shteti ligjor është periudha diktatoriale, po shtetin e së drejtës duhet të ftojë shqiptarët e lauruar në perëndim e t'i bëjë vullnet marrës, që ne mos jemi pa përgatitur për zhvillime që mund ndodhin nesër. Ne nuk kemi garancinë në do ketë luftë në Maqedoni. Çfarë qëndrimi duhet mbajë Tirana në rast se do kemi konflikt civil në Maqedoni? Ne nuk kemi një analizë ekspertizë për çfarë mund ndodhi në Bosnjë. Ne dim shumë mirë që Maqedonia është shtet artificial i ndërtuar pas luftës së dytë botërore, me qëllime për të përçarë shqiptarët njëri nga tjetri. Dhe për të kufizuar pushtetin serb. Edhe është një shtet që e mbajnë vetëm shqiptarët, sepse kishën nuk ja njeh Serbia, kulturën dhe gjuhën nuk ja njeh Bullgaria, territorin, edhe një pjesë kulturës nuk ja njeh Greqia. Në të këmbë e mbajnë vetëm shqiptarët, që janë faktor i rëndësishëm të keq përdorur. Ne nuk dim çfarë do ndodhë me Bosnjë, çfarë qëndrimi duhet mbajmë ne për njerëzit që e kemi detyrim kushtetues, që duhet kujdesen për shqiptarët jashtë kufirit.
Andaj i sugjeroj kush është vullnetmarrës të konsideroj janë me mira shqiptarët e mençur të studiuar në mënyrë ekselente në Perëndim, të cilët janë të gatshëm i kenë për Tiranë, i kenë për zyra të rëndomta në punës të zakonit që mund të japin kontribut. Fal, të lutem, po. Kjo pra është ajo që unë thash parë. Ne kërkojmë shërbëtor, jo kontributor. Atëherë çi doaj ata? Kur kërkoj zmeqar, din me bëj zmeqarin ata? Jo, jo. Jash nuk kanë mësuar për zanat të zmeqarësh ata. Kanë mësuar për të qenë profesionist. Kjo që s'më duhen. Për fat keq e ke drejt. Veçollaku, për ta kthyer debatin në vendin ton, pikërisht në tek modeli zgjedhjeve amerikane, a mendoni se ka kohë të mjaftueshme për reformën zgjedhore tek ne? Unë gjykoj që reformën zgjedhore nuk e duan, kjo klasë politike nuk e do. Asnjëra nga partitë e mëdha, duke qenë se ata e prodhojnë pushtetin që konsumojnë, qoftë njëra apo tjetra, nëpërmjet këtij modeli për cilin kanë rënë dakord. Nëse do të ndryshonte, sa do pak, ata do humbisnin pikërisht nga ky terren të cilin e kanë promovuar dhe privatizuar bashkërisht. Shohin që flitet për lista të hapura apo janë thjesht deklarata politike, domethënë. Kjo është më tepër një ushqim elektoral, një ushqim për ta konsumuar të pakënaqur apo ato shpres pak të cilët mendojnë se mund të ketë zhvillime ndryshe. Kush i ka ndaluar që ta bëjnë më herët? Secili prej kryetarëve të partive, siç tha drejtë zoti Korea më parë, ka marrë një letër të bardhë, ka shkruar 140 emra, ja ka çuar KQZ-s dhe pasi e ka çuar KQZ ka njoftuar ata që ka çuar emra. Se kush do të jetë kandidat. Kjo është metaforë, s'është mirë. Po sigurisht. Ne kam fjalën në kuptimin e vendimtar. Sigurisht. E kuptuar. Por me këtë kod do të kemi mënyrë si ka si është prodhuar pushteti. Trashëgimi ka të bëj me faktin që nuk i kushtohet vëmendje as pak ekonomisë. Në vitin 2013 Shqipëria kishte një moshë mesatare 31 vjeç, Kosova 26 vjeç. Sot që flasim, pas 3 vitesh, mosha mesatare është 37-38. Në 3 vite ne jemi plagur 7-8 vite. Është një ritëm shkatrues me të cilin kanë ndikuar dhe emigracioni 400 mijë vetë të cilët kanë aplikuar totalia amerikane. Vitin e shkuar ne kishim zyrtarisht 70.000 shqiptarë të cilët kishin aplikuar zyrtarisht për azil në Bashkimin Evropian. 70.000 qytetarë duke përjashtuar qytet kryesor një qytet. Nëse zhduket një qytet në vit, dhe ky nuk përbën shqetësim për këtë klasë politike, kjo është një mirim të cilin nuk mund ta shërosh me fjalë. Duan veprime konkrete. Dhe nëse po shihet një studim të bërë para pak ditësh dhe subvencioni ndaj bujqësisë që ka qeveria jonë është 14 milionë euro. Aq janë paratë që jepen televizionit publik shqiptar. Ndërkohë që bujqësia zon 20% të GDP-së. Kosova, në cilën është rrethkat është shumë më pak përqindja që zë GDP, bujqësia në GDP, e ka 70 milion euro. 270 e ka Serbia, 300 milion euro e ka Kroacia, 140 Macedonia. Pra parat që jepet për në mbështetur si përmarrjen, prodhimin, më thotë shitësi i lagjes që si vjet, unë e kam shitur domatën në kulmin e sezonit 1.000 lek. Nërkohë që në vitet e tjera, 300 apo 400. Sepse, nuk mjell kush më speca domate, nuk prodhon. Sigurisht që do shtohen importet dhe do bijnë eksportet, do bjerë punësimi, dhe kanë mëndet të kashashi, të kanabis. Zijen deputetet tanë në Bruxelles, tu të regojmë apo jo evropianve, nëse ka apo jo kanabis Shqipëri. Nuk, kanabis e të shqirë është bërë problem alarmant në përshkolla, është trafishuar konsumi në përgjimnaze i kanabisit. Ju kene investiguar? Janë, sigurisht që kam investiguar, dhe në teren kam qenë edhe vete për parcela. Dhe kjo, të gjithë dhe kemi fëmijë të ekspozuar para këti rreziku të madh, potencial, dhe qëfar do prodhojnë? Ka një rrezik. Një shoqëri të droguar. Pra, dhe kjo nuk është sekret as për qeverinë, as për opozitën, që në gjykimin tim, as njëra prej tyre nuk ka bërë gjën e duhur në këtë qasje. Edhe ndërkombëtarët, unë do thoja, o janë të korruptuar, o janë të verbër. Kritikat e tyre, shqetësimet e tyre, në këtë drejtim nuk janë përcjellur në masën e duhur. Kanë mbyllur jo njërin sy, por kanë mbyllur të dy, dhe kanë hapur vetëm kur i kanë larë mjes tualet. Sepse shifrat janë alarmante. 100.000 hektar. Një deklaratë surprizë nga ministri i drejtësisë zoti Manjani që tha për përfshirjen e ushtrisë. Përveç kontë zoti Manjani ka bërë disa herë deklarata që kanë qenë në adresë ndryshe nga pjesa tjetër e qeverisë, ka të bëjë edhe me profilin e tij personal, më tepër se sa ekipi politik ku është përfshirë,
Ajo ishte një domosdoshmëri e hershme, por nëse pyesim, dakord, do fusim ushtrin tani për ta zgjësuar, se tani është rritur. Po ku ishim ne për ta identifikuar kur erdhi kjo fara nga jashtë, se nuk besoj se kemi një fitanish këtu. Vietnameze. Ai vietnameze, se dikur thonim si mbin ullin shqiptar Vietnam, na kanë kthy kusurin me ashash. E ku ishte kur erdhi kjo e bekuara para ata trafikantët fara Umbollë, hodhi 7 u bë 2 metra? Nuk e pam. Kishë shkuar policia dhe ushtria, po kanë janë fajtor këtu edhe pushtetarët lokal. Ligjin me ligjet në fuqi, secili prej të zgjedhur vendor ka detyrim ligjor të raportoj, të raportoj dhe të identifikoj të parcela dhe ka përgjegjësi penale. Asnjëri prej tyre, më përshtoj vetëm një rast, më duket ka qenë për bashkëtu i Mallakasës që ka dalë vetë terren tek parcelët, edhe ai ka hequr zitë ulljet me thirr policisë në shkollën e policisë. Nëse ka marrë taksat. Pra, ekonomia e elementar, koncesionet e se po të shohim bizneset e mëdha në Shqipëri kanë edhe lapsin e kuq, edhe lapsin e bojqill në krye tavolinës, sipërmarrjet. Kështu që prandaj kemi këta ngërçet, edhe denoncimet janë anemike, nuk shkohet deri në fund. Edhe pretendojnë pastaj që me fjalime të bukura, me fjalë bukur të mushim me qytetarëve që duhet votojmë këtë dhe atë. Pasnjëri për qytetar nuk voton vetveten, mirëqenien e vet. E njëjta gjë me arsimin. Ka 4000 ekselent që rrinë në shtëpi dhe shohin se e kanë ndërprer arsimimin e tyre në Shqipëri në një pamundësi ekonomike për shkuar jashtë. Po ne kalon tema domethënë. Jo, është gjendja edhe kjo në këtë fund është ekonomi, sepse ti duhet të shkoj të paguaj te klientët. Kjo është e rëndë dhe mua më rezulton që edhe për shkak të një lloj apatie që ka opozita shqiptare. U shoh që ka dualizma politik, shoh që ka mungesë vendosmërie, aktiviteti të duhur. Shof që... Tore, mund t'i bjesh edhe më drejt, më mund t'ket njerës të korruptuar në Partinë Demokratike, të cilë kanë frikë të flasin. Mund t'ket edhe kjo pjesë e hezitimit. Duhet pa tjetër Partia Demokratike, si partia më e madhe në opozit, të marri rolin e saj të përgjeshëm, për të bërë alternativën e këti realiteti, për të nëzgjidhje, si që kanë filluar për të bërë programin ekonomik, duhet bëjmë programin e rendit, duhet bëjmë programin bujësor, e sigurisht t'i ofrojnë këtë qytetarët. Tashmë kryeministri ka nisur fushatën e tij elektorale, ne kemi mëngjes edhe në darkë në televizion, me përjashtime të caktuara pas zgjedhjes Trumpit, mungoi një paradite në televizion, nuk doli. Po është paradite mas dite, ka filluar punë televizion si drejtori i PR-it në kryeministri dhe opozita nuk është kaq dinamike, no? Ndoshta mund t'japi zoti Goreja një mendim si profesues i opozitës, ju keni kontribute Partinë Demokratike prej vitesh, që jo ju mund t'jep një mendim, në qofë se unë ka bëjmë, të thoni që i t'i ka bon. Po unë e shof të pa qartë, e shof apatike, e shof të dualizuar, e shof që duhet pa tjetër të marrë i frenat në dorë. Kryetari aktuali Partisë Demokratike duhet ditë të japi të fusin në të njëtin kanal gjitha kontributet e Partisë Demokratike dhe partive tjera dhe atë që ka një rol specifik, po që duhet konsideruar. Nuk e di që mendim ka Goreja për këta. Zotë Goreja? Pyetja është disi e vështirë për mu duke qenë pjestar aktivi kësajt opozite. Partia Demokratike ka qenë pothuaj në tranzicion, sepse kaloi nga ish lideri sa historik, zoti Sali Berisha tek lideri i ri, zoti Lulzim Basha, dy element me karakteristika jo të njëjta, sepse njëri është me karakteristikat e një lideri modern, si thosh, më lojal, tjetër ishte me karakteristikat e një themeluesi, me karakteristikat e njeriu të aksionit, të guximit, të veprimit qytetar. Tash modifikimi i këtyre udhëheqjeve natyrisht kërkon kohën dhe inkubacionin e vet. Por ai që të thoja unë do dal prap aty ku thash. Ora këtu do përmirësu sistemi zgjedhor. Zgjedhjet janë fabrika që prodhon gjithçka në këtë Shqipëri. Në qoftë se ka njerëz që duan këtë vend, këtu duhet të ngrihet zari. Ora po nuk duan lënë individët të bëjnë me fatet e kombit çaj do qefi. Qofshin të majtë, të djathtë apo të qendrës. Ora duhet higjet urgjentisht kompetenca e liderëve për të bërë parlamentin me listë. Sepse këshu po bjen interesi qytetar. Kur bjen interesi qytetar, bjen besimi. Bjen
andra për të ardhmen. Dhe këta ndisët aty për sa të hajmisin e farës, për 5.000 lek, shetë votën. Kushin nështërohet opinionit qytetarë, para se të hynë atë listë? Ku janë sondajet? Sëpse ne themi dekriminalizimi e këto, dekriminalizimi vlenë për të dy kratë. Dikush më shumë, dikush më pak, po prezent është. Atë pse ndodhen? Si erdhen? Kush i solli? Listat e hapura do të jenë zgjidhje për këtë? Asgjë nuk fluturon. Unë absolutisht listat e hapura, çka gjë bota? Një mundësi për të pasur një mundësi për të korrigjuar dhe për ta bërë qytetarin ose votuesin pjesëmarrës në zgjedhje, sepse ai ashtu do të kuptojë edhe përgjegjësinë vet. Do thotë që dhe unë jam i përgjegjshëm për zgjedhjen që kam bërë. Në këtë fat që po gëzoj sot, kurse e ka shmang veten nga përgjegjësia, këtë pyesësh ti. Kush më pyeti mua? Unë do votosh o për të majtën o për djathtë. Po mund edhe mund edhe mund edhe mos votosh, mund edhe të kjo ka sjellë atë që ti s'ke në fund fund Amerika pati një pjesëmarrje rekord zgjedhje pse? U ngjall interesi. Po për të qëndruar ke opozita dhe nevojat për të reflektuar, do të bëj një pyetje konkrete. Si gazetar i vëmendshëm në një kanal televiziv, në rastin e Durrësit që ju besoj e njihni më mirë nga pikpamja organizimit opozitar, por dhe më gjerë. Në fakt kjo është vetë për zotin Korriku, me që njëhet. Po mund të japim mendimin e tij dhe zoti Korriku, jam dakord, po unë vura re kandidatin, ish kandidatin për Durrësin të partisë tuaj për kryetare bashkie në një televizion tjetër, u pyet nga një nga pjesëmarrësit në forum aty, u tha që ju kam ndjekur në fushatën tuaj elektorale nga Adrianet, nga televizioni në cilin ne jemi sot. Dhe kam parë që nuk kanë qenë në kratë tënë figura të rëndësishme të Partisë Demokratike. A pse ka ndodhur kjo, ishte pyetja. Ndërsa përgjigja e zonjës Duma ishte, po i referohesh një televizioni që nuk do të doja se për interesat e tij e ka trajtuar kështu, po unë i kam pasur në kratë të gjithë protagonistët e rëndësishme të Partisë Demokratike. Unë po të sjell në vëmendje dhe për teleshikuesit që janë votues të Durrësit këtë element faktiv. Ju pasaj dhe zoti Korriku mund t'japim mendimin se mua si gazetar do më interesonte ta kuptoja realitetin. Në fakt pyetja për zotin Korriku ishte si është gjendja në Partinë Demokratike të Durrësit, domethënë. Po bëhen rreth 6 muaj pa kryetar. Atëherë qysh në muajin Korrik, kryetari i Partisë Demokratike Dega Durrës është i pezulluar nga detyra ose i shkarkuar më saktë. Me një veprim shumë interesant edhe të pandodhur më parë, aty ti është ndryshuar brava e derës dhe është lënë jashtë, pra është lënë jashtë elie, është lënë pa zyrë. Në një kohë që ai është zgjedhur me sistemin një antar një votë nga gjithë antarësia e Partisë Demokratike të rrethit të Durrësit, me parashtim Shijakut që ka degën vetë. Pra që ka ky moment Partia Demokratike është pa kryetar. Edhe një pjesë e mirë e kryesisë Partisë Demokratike, për shkak një konflikti që ata kanë pasur me deleguarin e Partisë Demokratike për Durrësin, zotin Arben Imami, ka pasur një mbledhje me tonë të ashpra, është marrë dhe vendim dhe ata janë të ngrirë, janë jashtë funksionet. Pra kjo është gjendja për sa i përket forumit drejtues të Partisë Demokratike. Pra Partisë Demokratike i mungon koka, shtabi drejtues në eficiencën e tij. Dhe që nga ajo kohë nuk është marrë mas, që se si do vendoset, pra do rizgjidhet, do bërë një zgjedhje të reja, flitet që është kërkuar një list me 10 propozime, personash, për kryetar partije që do shkojnë nga baza në drejtim të Tiranës, dhe ka, ende nuk është quhur lista, me fjalë, por që flitet për emrat ndryshëm ndërmjet tyre, me spikator është Ferdinand Xhaferri, që është edhe personi që kam shumë ngjasë tjetër ai kryetari i Partisë Demokratike për degën e Durrësit, por që ende nuk është vendosur. Pra në kohën kur ne po ja afrohemi gjithnjë më shumë me shpejtësi të madhe zonës zgjedhjeve të tashme, po hyjmë në vitin elektoral, pra dhe pun 2 muajsh ky vit mbyllet dhe më pak bile dhe me pas vitit 3 janar mrapa është hym në zonën elektorale, në sinën elektorale shqiptare, në një kohë që dega e Partisë Demokratike ende nuk ka kryetarin e saj. Aksioni politik ka qenë shumë i varkët, shumë i varfër, pra ka pas tema sa dush,
për aksion politik, për protestat ndryshme, duke fillu qysh nga problemet që ka qyteti, mos funksionimi kanalizimeve, mënyrën se si menaxhohen plerat, mbetet urbane të Durrësit, problematike që kanë menaxhimi i gjithë mbetjeve që ka Durrësi, pra si bëhet pranë universitetit dhe krijon ambient jo të këndshëm për studentët që frekuentojnë atë. Dhe të tjera që mua tash nuk më vijnë mend për moment, mungesa e grumbullimit prodhimeve bujqësore, siç u tha, në programet që vijnë të bëhen në mënyrë të organizuar dhe më pas do ketë qendra grumbullimi që bujku të mos vuajë pra fermeri për të prodhuar çka të shesë aty dhe t'i kthehet punës dhe jo të mendojë ai edhe për shitjen, por do etj. Pra ka sa dush tema për të bërë oponencë opozita lokale pranë kuadrën e të qenurit si pjesë e partisë madhe në Tiranë, por që kjo aksion fatkesisht ka munguar në Durrës. Dhe unë mendoj që në këtë situatë, qoftë se do vazhdojë edhe për një kohë gjatë, kështu siç ka ndodhur që nga muaj korrike në vazhdim, atëherë do ketë probleme prapë në rezultatin zgjedhor të vitit që vjen, sepse akoma nuk është zgjedhur kryetar dhe do vi koha që do fillojnë të jepen vendime për deputetë, për kandidatë për deputet. Pra ato s'kanë kryetar akoma. Kjo forcë politike më vjen. Shqiptarë, kjo është gjendja e Partisë Demokratike të Durrësit. Dakor. Tash si qoftë që madhe fjalën, sot është po profesor turi Partinë Demokratike. Do të ndihem, nuk do të jepen edhe kohë nevojshme domethënë. Unë jo se jam profesor, por të paktën jam një pjesëmarrës aktiv. Po jeni ndër kryesisë apo jo? Kontar këshillit, kontar kryesisë. Por unë do shatë thoshe që nuk është tamam kështu. Në më kote fundit ka pas përpjekje nga kryetari Basha për zgjidhje në këti ngërqi. Jo se punët kanë shkuar mirë, sepse nuk jam mas hipokrit as gënjeshtar që tem punët kanë qenë si duhet. Faktikisht të levizje kanë ndodhur në Durrës. Jemi përpara një moment i rikuperimi, që është shumë i rëndësishëm, do të varet nga vendimarrja, në qoftë se Partia Demokratike do të hyjë me një kryetar të komanduar, do të hyjë zgjedhje brenda partisë për të nxjerrur kryetarin, ose do të ketë një shtab udhëheqës për fushatat. Kjo sigurisht është çështje e niveleve më të larta për ta krijuar këtë vendimarrje, gjë që nuk është pa kosto për Partinë Demokratike, as për antarësinë e saj, as edhe për simpatizantët. Është një situatë që unë mendoj do të zgjidhet shpejt, sepse alarmi ka trokitur deri në nivelet më të larta. Besoj që shumë shpejt Durrësi do të ketë kryetarin e vet, Partia Demokratike e Durrësit. E mbroni ju kryetarin? Nuk do të thosha të paktën opinioni im personal, të cilin e kanë shprehur deri në nivelet më të larta, është që ky emërim ose kjo zgjedhje kërkon përgjegjësi politike, që do të thotë nivellet më të larta politike që ka qyteti i Durrësit, duhet të marrin përsipër përgjegjësitë, që me nivellet më të larta politike unë kuptoj deputetët e Durrësit, normalisht duhet të jenë njerëz jo alergjik në publik, duhet të jenë njerëz që dëshmojnë dhe kanë dhënë prova që din të qëndrojnë me Partinë Demokratike, jo kështu pelivan që shëtisin ndeg dhe kam dhanë provat e të kundër, duhen njerëz me identitet dhe integritet. Dhe përnderin e Partisë Demokratike do t'ishte kjo që t'ishin njerëz të pa konsumuar. Pavarësisht, çdo njeri mund t'a ndjej vetën taft, po gjë e më e vështirë që ka njeriu të njohë vetë vetën. Është shumë keq kur njeriu t'i thyet pasqyra dhe bën për të qeshtë të tjerët me pretendimet që ka. Unë mendoj që duhet të jetë një njeri i ri, domethënë në këto funksione, i pa konsumuar me qeverisje ose në politikë, dhe sepse ai do jetë fytyra e paraqitjes me të cilën do prezantohet Partia Demokratike në Durrës. Sepse votuesit janë me qindra herë më shumë se sa anëtarët e Partisë Demokratike. Zoti Korriku, fatikisht ka një emër konkret, do të thonë nuk e di sa gjatë. Zoti Turi i ka tia provokacionet gjithmonë dhe i lçon këto. Por nuk ka lidhje, s'besoj ti tjetër. Profecia e Zotit
Artur nuk besoj që ta. Për gjithë pyetjet e zotit Nura dhe pastaj do kam edhe një pyetje për zotin Gorea, pasi kurse për sa i përket, për sa i përket unë të paktën e morra me mend. Se për çfarë flet zoti Nura? Qyteti Durrësit ka folur me gojë të madhe për te. Kështu që unë s'kam qa përgjigje tjetër t'jap, po këto... Jo, pyetja ishte problem... ka probleme brënda Partisë Demokratike, jeni është... të mirë organizuar për mos me i vu stërkomçi njëni tjetër. Jo, s'është problem stërkomçi. Këtë... këtu është problem, një gjo, për... kam dëgju një herë nga një biznesmen. Harabelet, as nuk mjerë, nuk mjellin, as nuk hajnë grurë. As nuk korin grurë, pa hajnë. Dhe mas i mushin barkun plot, ka ara bujku, qkret qik, ara bretku, lëqen edhe nga i glasët. Kjo është problem për atë që ka mjell arën dhe që ka bërë grurin. Për këta e në ndacak dhe fluturak që vinë, ikin, bredhin mas interesave. Por, naturisht, i qytetarët i njofin se përshet. Zëtë mëra, besoj e morë për gjithin, zëtë shëllako? Po që e një pyllje për zëtë Gureja. Më duke shumë interesante konstatimi i zëtë Koriku për prezentimin e disa problemeve që janë në Durrës, pra është vërtet turisht jo si mirë i qytetit Durrësit për problemet që ka. Dhe janë disa problemet që janë prodhuar nga një institucion apo nga një subjekt dhe një farë mënyrë janë braktisur se lënë një tim nga një subjekt tjetër për të reaguar, që të korrigjojnë, të korrektojnë dhe qytetarët u shërbejnë. Nga qendra. Pra, ato probleme që turi konstatoi më drejt. Pra, këto probleme kanë mbetur se thosh shëtitse rrugëve ose jetim braktisur. A mendoni, zoti Gorea, edhe problemet tjera që përmendi zoti Korriku, që ndoshta ky vakum në Partinë Demokratike që duket datuar në 2005 ku një rezultat spektakolar për arsye të tjera edhe rënjes graduale në vitet e mëvonshme. Kjo kosto e prodhuar në elektorat, në zgjedhje, në votime, në rezultat, a ka ardhur edhe nga anemia, zbeja dhe mekja e Partisë Demokratike në Durrës, ka ndikuar këtu raporti me qendrën, edhe këto problemet e qytetit, si thosh, sa Partia Demokratike, opozita, ka qenë afër tyre për t'u mbështetur, për t'u bashkangjitur dhe për t'u bërë pjesë e zgjidhjes? Është vërtet. Do të thonë, ashtu siç është konstatuar, ka pas një rrjedhje të votuese të Partisë Demokratike gjatë këtyre viteve. Pa përmendur karakteristikën e shqiptarëve këtu që gjërat funksionojnë me votën kundër. Pra, ne gjithmonë kemi në pushtet qeverinë prej natë qeverisë tjetër. Rezultati zgjidhje. Jo sepse jemi të bindur që këta do të punojnë më mirë. Po sepse kemi i natat e tjetër. Dhe fitoria në Durrës 8-0 atëherë u kuptu që 8-0 nuk ishte një fitore, ishte vot kundra. Pra, gjithmonë e udhëheqja na vjen. Po ka ngelur larg ajo zotë Korrea, ka ngelur atje ajo, ku jemi sot? 11 vjet. Ka fillu, kjo pra është vërtet, unë pranova që është vërtet që është duke. Si do ta arnojmë këtë rezultat? Kjo pse vjen? Janë shumë arsye. Unë kam thënë edhe një herë tjetër në këtë studio, që me qytetin e Durrësit nuk duan bëma eksperimente. Por qyteti i Durrësit ka integritet, ka qytetar, ka institucionet e veta morale, politike dhe sociale. Që shumë nga këta ndacakët që vejnë e vinë për Durrës, se normalisht kanë kriju një model. Kush janë nga partia rregullt ndacakëve, zotë Gorea, po kush janë? Tani pak si periferike këto qortimet. Jo, më jo, nuk janë periferike këto. Periferike, sepse ta thanë nga Arabela, kjo është për qupë elektorale kjo, dhe ta themi më drejtë. O zotë gazetar, o zotë Basir, ti duhet kesh një gjë për parasysh, që ti e njëf shumë mirë këta dhe ti kërkon të më... Jo, ne po bëjmë një bisedë të hapur. Po bisedë e hapur është kjo. Jo shoqëria e hapur. Po ky qytet, siç themi, do të qisë një kryetar partie që të marrë, ky qytet do të qisë të ketë deputetët e vet. Nuk ka nevojë të importosh deputetë që bie nga ato. Dhe kjo pastaj ka krijuar një model që secili të bëhet servili kryetarit për të ardhur deputet në Durrës dhe të fitojë. Do të kapi karrige atje në parlament, e ti bëj naftë në Durrës, ti çaj atë. Mos i taj grurin. Ti bëj naftë. Durrësi nuk pranon më gjë po thua. Gjithë kjo periudha pa leadership partisë, pa shtab partije, pa persona me influencë, me emër në qytet, ka shkaktuar atë që shumë terren Partia Demokratike i ka lëshuar. Ke zona si Katuni i Ri, Shenavlashi, Rrëshbulli, rrethinat e Shijakut,
që Partia Demokratike nuk ka inventar sa si e ka situatën, çantar si e ka, dhe kjo do reflektohet këtë zgjedhje që do bëjmë vitin do shohim. Dhe kush ka fituar të rënë thotë? Ka fituar LSI-ja. Ka fituar LSI-ja të rënë të jashtëzakonshëm. Ku pa kjo këtë zgjedhje e vjeshme 2015? Ka dyfishu këshilltarët. Është vot politike apo shqiptar? Pra, Partia Demokratike, po flasim për partia, po flasim edhe për PS-n, e kthejmë tek PS-ja. Sigurisht. Po janë pushtet. Partia Demokratike ka ulje të numrit të këshilltarëve dhe ka rritje LSI-ja. Atëherë votat janë ka të bëjmë me nivelin e përfaqësimit, ka të bëjmë me modelin e përfaqësimit apo cilash? Kto janë, kto janë objekt i një analize që duhet të ishte bërë realisht në Partinë Demokratike. Gjendjes së kandidatit. Kjo pastaj gjithmonë sjellim preferencat këto, çfarë duam ne, duam njerëz që të na vinë mbrapa. Do ta bëjmë bravo për plasin durr, apo njerëz që ta afrojnë bashkëpunimin dhe të bëjmë atë që ka nevojë. Ne kjo studi kemi thënë. Ne kemi diskutuar një herë këtë, që me Durrësin keni kujdes. Kjo studio është diskutuar, sepse rezultatet do të jeni pak ngjajë. Ai gjon për ato që diskutojnë në kjo studio. Nuk ka mundësi kurr në botë që në Durrës humbet bashkia me 12-13,000 vota. Është e tmerrshme. Pa çfarë do të thotë? Këto 13,000 vota unë jam i sigurt 8,000 vota janë fundra. Këto e ka përgjigjur. Se më duket monitori, ka thonë ajo thë kandidati janë me një studio që unë kam pas me vete njerëzit në format në Durrës. Ne këtu kemi thënë që ato mungojnë. Ajo importoi shtafin nga Tirana. Po është më bet që se duket deklarata e Gores, më duket si deklarata e George Bushit që më thotë që do jem president i fundit republikan. Megjithëse se Trumpi e konvertoi në ky, se ky ka qenë kryetari i bashkisë i fundit mos ka thënë këtu, një nga shkaqet. Demokrat i Mojkanëve, do një Mojkanë dhe demokrat. Gjatë fushatës, gjatë fushatës kemi bërë shumë takime. Ata janë gjithë të regjistruar në mund çfarë. Dhe kemi thënë ku po gabon. Pra mjeku identifikoi smund, edhe ku po mungojnë qytetarët e Durrësit me integritet dhe me emër të mirë. Dhe duke pasur potenciale. Dhe gjithë shtabi kryesor u importu. Tu kemi qenë. Pra, u menjanua Durrësit në farë mënyrë, u menjanua qytetin. Pra, dhe po vazhdon. U menjanua PD-ja Durrësit e vëlla. Dhe po vazhdon në njëjtën situatë. Po vazhdon në njëjtën situatë. Këtu deputetët me njëri tjetrin nuk kanë kohezion, nuk kanë koherencë, nuk komunikojnë me njëri tjetrin. Nuk flas. Po nuk flasim pra. Më apo se çfarë deri aty? Jo, thamon, mund ta jap un gjithë informacionin që ai sjell në terren. Ai është gazetar vëlla. Ai ka. Un sjell informacionin që solla këtu informacionin. Gazetari sjell intrigë në studio. Jo, jo, jo. Ne kanë mbështetur në burim konkret. Un nuk do të zdu për të përdor emra, thëm dhe emra po desha. Po nuk është momenti. Kur ti kohet edhe me emra. Kush nuk flet me njëri tjetrin, çfarë thon me një për njëri tjetrin? Pra që nga ky moment, para kur mungon uniteti, mungon edhe ajo që është kryesorja, menaxheri. A është këtë bëj pyetje un koleg? A është e njëjta situatë edhe nga kampi i majt në Durrës, ka deputetë që nuk flasin nga e majta me njëri tjetrin? Absolutisht jo. Duhet të thonë, nga këta duhet të thonë. Absolutisht jo. A kanë ato defektet e veta, sa dush? Po, më patjetër. Kush është zëri i tyre? Për sasmërisë ka. Por në këtë aspekt nuk është ashtu situata. E atyre, ato kanë probleme të tjera. Pra tregon që Partia e Socialiste Degës Durrës është më e organizuar, më e disiplinuar. Diçka më organizuar. Edhe si rezultat ka katër legjislatura që fiton Durrësin. Normalisht. Që thjesht më problemi katër legjislatura. Jo, ka katër legjislatura që e humbim ne Durrësin. Dakor, si quhet si ta Durrës? Pra këtu problemi është ky. Këtu problemi është ky. Ajo që thash unë, që në momentin që u pezullu kryetari i partisë dhe nuk u vendos më njëherë aksioni, partia duhet vendosë më njëherë. Çfarë do bëjmë me Durrësin? Është organizata më e madhe e Partisë Demokratike në Shqipëri. Mas Tiranës. Po është organizatë shumë e fuqishme. Edhe ka 13 deputetë. Pra e kupton? Pra është një sasi shumë. Dhe këtu nuk është vendosur, ato do na bini do të çojnë në emra se nuk e marrove. Po nuk është kështu. Po jo, po ta nuk është kështu. Po e di shumë mirë. Po nuk e din. Do bini emra. Do vendosen rreth 2 emra nga ato që do shkojnë. Dhe një nga këto do jetë kryetari. O do ta vet bi Tirana të komanduar dhe ti do jesh kryetar partie deri kur të bëhet konferenca tjetër, kur të vinë zgjedhjet tjera, ose do zgjidhet në sallë të mbyllur duke hiqur dorë nga një anëtar një votë. E njëjta gjë u bë nga Partia Socialiste. Ato të paktën e bën një konferencë. Mlodhën 300 veta. Pa formalisht e bën, e ezaurun. Janë më eficientë. Kurse këtu, kurse këtu, disiplina ekziston atje. Nuk po bëhet kjo. A kuptonë 33 dega më e madhe e dytë në Shqipëri pa kryetar partie? Çfarë diversione ka këtu që thotë? Zoti Korriku, ju thatë që po i tërheq LSI-ja, domethënë. Unë perceptimi im,
duke dhe informacioni gazetare me çomsinë të informacionit spektrit se po i merr çomi po i merr partia çame votat e LSI-s për shkopin e Blushit, Bojaxhiut, nuk un partinë e Blushit dhe partinë e Bojaxhiut këtu nuk e nuk e shoh. Ndurë sepse kuptohet janë informacione shumë të rëndë. Dhe të rëndë. Nuk e shoh. Ende. Janë partitë metropolit që unë shoh, nuk vin deri këtu. Un shoh zhvillrritjen e LSI-s në Durrës, në të gjithë zonën, në të gjithë qarkun, se me qarq që kemi në votime. Do të filluar nga Durrësi, do të përfundojë në Krujë. Zoti Duka? Shoh. Zoti Duka është parti më e vogël, kuptohet, është parti më e vogël, por që është në punë sipër, është parti në ndërtim sipër, sepse e mori partinë dhe po punon. Po afro figurë. Po shumë punës, po. Është në fazën e punës, fazën e kantierit, kurse LSI-ja shton. Edhe ka një defekt në rastin e Zotit Duka. Sipas jush, Zoti Duka, kjo shtesë e LSI-s nga merr. Duke qenë në nga të dyja krahat. Po nga PSD-ja ka marr shumë, që s'duhet ishte kështu. Edhe ju një konstatoni Zoti Koreja që fjalë kjo rrjedhë e BD-s ka këtë kahje si kështu Zoti Korriku? Nëse në tradicionin e politikës shqiptare ka ndodhur kjo, nga PS-ja kanë ardhur te PD-ja, nga PD-ja kanë ikur nga PS-ja. Tash janë bërë 2-3 herë. Po flas për flukse. Po me flukse. Flukse po flas. Po pse subuat bëhet herë mand që i qenë jo, pas vetë nga PS-ja ka luën direkt te PD-ja. Normal me normal, po shih rezultatet. Mirë, pra mirë. Shih rezultatet, shih koshin. Rezultatet është çështje tjetër, është pjesa menaxhimit politik. Votimi, eksporti politik është rezultat. Ku shifet? Po shka humë më shumë këshilltar, se këto vota kishme, do të analizojmë, vota dhe vjeqme. Fika humë më shumë këshilltar si forës politike. Si që ke bo për të rekuperu këto? Asgjë. Që, u së shofë në aktivitet, nuk thritëm si gazetar, që këtë filma aktivitetet për të dësë. Me qef i bëjë për shkojmë, me qef, kam qef të bëjë, sepse opozita i bërë mirë qytetë. Nuk ka aftes, por aksion vërtet, politik. Pa probleme ka qytetë, sa dush, sa dush. Fillon nga porti e maro deri ke komuna e fundit. Ka qytete që ka probleme, vëlla, për të partia duhet të ofrojë alternativë. Në opozitë alternativë në pushtet zgjidhje. Po këtë duhet të funksionojë partia, çfarë? Do bëj gallat. Unë jo kam mendimi, po kam informacioni që gjërat janë në rrugë për zgjidhje. Normalisht është sekrete, ne dumta qytetarët dumta dinë të zgjidhin problemet e tyre, do i ofrojmë. Jo, thash pra, janë tre variante që mendoj që do të marrë njëri nga këto tre variante do marrë rrugë shumë shpejt. Dhe do të zgjidhet. Unë mendoj që Partia Demokratike e Durrësit ka aq forca. Duke u bazuar dhe në moralin politik të qytetit, të rikuperoj veten. Sepse, po këtu duhet pas dhe kujdesi. A do i kthehet Partia Durrësakëve për kjo pyetje? A do kthehet projekt, me keni projekt për t'ia kthyer? Do i kthehet Durrësakëve partinë. Do t'i importojmë ne deputetët. Po dhe... importues deputet nuk fiton Durrësi. Durrësi ka çuar gocën inteligjencë të dushme, shkollë, marrësimi me integritet. Nuk ka nevojë Durrësi për të çuar kuadrën nga rrethet e tjera. Si ka pasur kod partis Kuksit, e këtu në rrethet e çoshin kuadrën nga Durrësi nga Tirana, e çoshin në ne, doktor, profesor. S'ka Durrësi nevojë për ato. Ka superprodhim. Unë mendoj që do jetë ndryshe. Inshallah. Atëherë kalojmë tek pyetja e fundit e emisionit për sot. Me ju zotë Çollaku, kush janë pritshmëritë tuaja në lidhje me zgjedhjet e ardhshme? Duke patur parasysh edhe këtë spektrë të ri politik që është krijuar. Gjeografia politike e 2017-s, do thoya që nuk ka ndryshime thelbësore dhe radikale. Unë e kam thënë shpesh që opozita duhet të jetë më tepër për radikale për shumë ngjarje. Për arsye edhe të konsumit të majorancës. Historia ka treguar që ka pasur ndryshime në moment fundit. Në rast të koalicionës, domethënë. Sigurisht, janë, siç thot, LSI-ja ku PS-ja dhe LSI-ja janë si thoshe matematika e ekuilibrave politik kryesor tek e majta. Ndërkohë që e djatha me parti që ka prezantuar në koalicion dhe ftesat që ajo ka bërë, duke lënë një ftesë të hapur për çdo parti, për çdo energji opozitare e cila është kundër kësaj qeverie, kundër këtij kryeministri dhe kundër këtij rrënimi ekonomik, bërja e programit ekonomik nga Partia Demokratike në këtë periudhë unë e shoh si gjë shumë pozitive. Dhe përgatitja dhe programës, për dhe ka qenë një bashkëpunim me Fondacionin Gjerman Konrad Adenauer, pra një nga fondacionet shumë serioze gjermane. Me një ekspert të me fondacionit, dhe se kur themi emrin, kemi thënë shumë. Një ekspert, sigurisht i Zoti, ka ardhur, ka dhënë asistencën e tij, por nuk është një gjerman dhe për ta shitur, jo, nuk gënjen njerëzit në kaq. Jo, ka një gjë. Ofroi zgjidhje ekonomisë vendit, shpisë time. Ka një problem. Me aq lekë sa marrun, do kemi mundësi të blejmë më shumë. Dakor, kjo është, por a do paguim më pak për dritat?
Dakor. A do mritë troga, si do mritë troga? Këta e pyetja thelbësore, po unë qmoj se Partia Demokratike ka brenda saj ekspert shumë të mirë të ekonomisë. Dhe ka ekspert më të mirë se qeverisja e sotme për ekonominë. I ka pasur dhe i ka prezent. Nëse edhe ata vetë bën një program vërtet shumë cilësor, sepse edhe ekonomia si ishte dhe si është e reflekton përveç efekteve të krizës reflekton se kush ka qeverisur. Se sot kemi ministër financave një përkthyes anglisht dhe jo një financiar. Pra, që në këtë qasje, Partia Demokratike duhet identifikoj burimet njerëzore. Pra, zgjedhja e emrave, e ekipeve të pa konsumuar, pa ngarkesa korrupsioni. Njëkohësisht dhe bërë e aleancave, edhe aleatat e Partisë Demokratike nuk duhet të kenë ndikime të kësaj natyre. Dekriminalizimi nuk do të thotë vetëm një bandit, por edhe korrupsioni, krim është. Atje, ai që me korrupsion që ka bërë 100 milion euro, dhe ai banditi Ashashit një 10.000 euro, besoj se rrezikshmëria është më e lartë e këtij që ka marrë 100 milion euro, sepse ka vënë dorë mbi ekonominë e secilit prej nesh, e secilit prej qytetarëve dhe familjeve. Ndaj, Partia Demokratike duhet të prodhojë një frymë morale, e cila gradualisht do të shërbejë si ortek për të arritur atë. Konsumi i qeverisë është për të çdo lloj parashikimi. Dhe shoh që terreni që Partia Demokratike të rritet në zgjedhjet e ardhshme është i hapur. Mënyra se si do ta shfrytëzojë leadershipi i kësaj partie me purime njerëzore, me njerëz dhe me aleat, është një çelës e cili do të sjellë edhe mënyrën e funksionimit. Sigurisht pa lënë më një ngjarje shumë të rëndësishme, të cilën opozita ka denoncuar në mënyrë të përsëritur dhe të përditshme, pavarësisht nga intensiteti i denoncimit, përdorjen e parave të pista në zgjedhje, cilë ka qenë një problem i përsëritur në Shqipëri. Urojmë mos jenë prezent, sepse nëse ata do jenë prezent, atëherë ne nuk të kemi zgjedhje, do kemi thjesht emërime. Zotë Goja, parashikime tuaj për zgjedhjet e ardhshme? Unë mendoj që Partia Demokratike në zgjedhjet e ardhshme do të ketë rritje të konsiderueshme, por gjithsesi zgjedhjet e ardhshme një faktor shumë të rëndësishëm do kanë lojën politike me aspektet politik. Që kjo nuk ka munduar. Normalisht koalicionet, pjesëmarrësit, afrimet, largimet, që dohet lojë që do të jetë strategjim të dorë mes dhe por zgjedhjet e ardhshme mbi të gjitha kërkojnë transparencë dhe arbitrim të rregullt. Sepse prishja e lojës në zgjedhje do të thotë që nuk do të kemi zgjedhje, po do të kemi një masakër elektorale që do të kthehet në kurriz po prap qytetarëve, po prap tashiquajturve, se kthehen në tashiquajtur zgjedhës, nëse shesin votën. Unë nuk e shikoj kaq katastrofike gjendjen si. Unë shikoj optimizëm. Ti shikon si partijak, vëlla, ke drejtën tënde, po jo si partijak. A partijak, tashi, dhe nuk e shohim qartë strategjinë e opozitës. Unë po flas një çik më shqip nga ana teknike. Unë mendoj se pasuria e çdo opozite në botë është pakënaqësia popullore. Është vërtet? Po duhet ta bindesh, ti përcjellish besim atij. Por kjo pakënaqësi duhet menaxhuar. Duhet futur në atë digën elektorale që ti të marrësh të projektosh fitoren. Që ta kthesh ti këtë në favor të zhvillimit dhe të progresit, duhet që këto njerëz të sugjistaturi të kenë përpara një program ekonomik, të kenë përpara figura të besueshme që premtojnë ndryshimin, premtojnë progresin. Dhe nëse si thosh krijohet kjo lloj amalgame, unë jam i sigurt që qytetarët shqiptar janë sy hapur dhe në kërkim të vazhdueshëm të ndryshimit. Sepse besoj që pakënaqësi më të madhe se ka këtë herë nuk ka pas kur Shqipëria. Dhe të menezhosh këtë pakënaqësi është detyra e Partisë Demokratike. Që ta menezhoj këtë pakënaqësi duhet të krijoj instrumentat. Dhe instrumentat, prap, i kthehem që instrumentat nuk krijohen me shërbëtor. Me zhme qarë, po me kontribus. Drejt. Ky është thelbi. Kjo pastaj është zgjedhja kryetare, nëse kështu e kemi këtë sistem. Dovenua? Ka dy elementë rëndësishëm që duhen diskutuar si pas meje për zgjedhjet e ardhshme. Njëri është loja politike që do të bëjmë palët, cilët kanë filluar tashmë, si asë njërë tjetë ka filluar fushata elektorale, ka filluar konkretisht kryeministri, me zotin Basha vazhdon takimet elektorale, ka nisur që tashmë 8 muaj, 9 muaj për para zgjedhjeve.
dhe do të jenë skemat politike. E para është, një faktor ndërkombëtar duhet të jetë serioz. Ose BE-ja, e cila vazhdon të jetë prej vitesh këtu, mos bëhet një noterë e rëndom të situatave. Marrin goxha lek, të gjitha faturohen si ndim nga Shqipërisë, pra e duhet marri rolin, ti thotë gjërat e zeza mbi të bardhë. Ta shkruaj të vërtetën si ç'është. Mos flasim me gjuhë që nuk merret vesh ç'a thot. Ka përmirësime, por ka edhe probleme. Ata kanë propozuar në zgjedhjet e fundit, kanë verifikuar problemet dhe kanë kthën zgjidhjet. Ti kërkojnë, bëjnë zgjidhjet para se të shkohet në zgjedhje. Mos flasin gjëra kodra mas brekut. Se ne kemi me mbiemër kodra e me mbiemër bregu. Deputet ja lejnë kodrën dhe brekun atyre. Po të flasin konkretisht, vetëm ndryshohet kodi elektoral. Komisionet është kërkuar, komisionet mos jenë partijake. Sepse ai përdesa e çon partia do bëj çfarë thot partia. A ka kohë zotë nuar për ta bërë gjithë? Po si s'ka kohë, më këta kanë ndryshuar 24 orë kushtetutën. Brenda një nate po duhet. T'japin, gjërat janë zgjidhura. Të bëjnë modelet, të bëjnë modelet, ne ju referuam zgjedhjeve në Amerikë. Se kanë në Maqedoni për 7 orë ta japin rezultatin, o vëlla pse shkoni aq larg në katunin më të madh globit. Kemi katunin afër Maqedoni për 7 orë ta japin rezultatin. Ato bëj me përgjegjës ligjor verifikimin e votës. Fusin sistemin elektronik dhe pastaj në lojën politike. Po flitet qartësi. Zoti Rama, sipas analizës time politike, nuk di fakte, po lexoj politikisht, po punon në mënyrë konstante që të fitoj zgjedhjet. Ndoshta ishte një goditje e rëndësishme humbja e zonjës Klindo, që është njihet si një partnere e mundshme e qeverisë Rama. Dhe fitoria e Trumpit atje është një minus për projektin e Ramës për fitimin e zgjedhjeve. Cili është, sipas meje, në analizë politike? Zoti Rama nuk ka garanci ke LSI-a, cilën, në thotë në drejt kolegu, po rritet. Edhe zgjedhjet e fundit që nuk ishin zgjedhje, po ishin verifikimi potencës elektorale të LSI-s, 20.000 antarën, të cilët votuan, për 50.000, të cilët për interesat caktuar që i shfrytëzon kjo parti, e ndërtuar me mjaft inteligjencë, zgjuarsi, quhet çfarë duash ti, populli më thot dobiçlik. Po ajo po tregon eficiencën e vet të organizimit. Zoti Rama po lëviz me një skem tjetër sipas me. Dhe skema është të Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, në të cilën Zoti Rama po luan për ta pasur LSI-n e tij. E bëri testin në Dibër, i fitoi zgjedhjet pa votat e LSI-s, por me votat e çamëve. Ju e dini që në Dibër nuk ka çam, po në Dibër ka Parti për Drejtësi, Integrim dhe Unitet që po merr votat jo ideologjike, që do të thotë LSI-ja nuk ka ideologji. Tash i po flet për ideologji, kur ka alternativë tjetër. Po nuk ka ideologji, ka pragmatizëm. Ofron punë, thotë, me mua ke punë, ofron në një shërbim financiar të caktuar, me mua e ke këto, me tjerët nuk e ke, dhe mban një lloj serioziteti me elektoratin, me atë që i ofron një gjë. E mban fjalën. Zoti Meta është nga ata që kryon marrëdhënie pragmatiste me elektoratin dhe është sot aty ku është. Dhe me sa duket, për çam thot kolegu në Durrës, me sa duket po funksionon edhe ka shikthej skemës së Ramës. Po punon që të mos ketë ulje të elektoratit të saj. Pra Rama po do me PDU-n të ketë LSI-n e tij të marrë votën jo ideologjike të elektoratit shqiptar. Ju e dini shumë mirë, si ka thënë Konita për shqiptarin, kur i thanë të shosh në ferr, pyeti sa paguhet. Kështu që shqiptarët ato janë, e kanë shit për 20.000, do ta janë po ata që do votojnë. Dhe ndaj Rama, këtu ka një gjë që mua më takon se jam nga ideatorët e një partie çame në Shqipëri. Ja kanë bërë një ideologji partisë parë çame në Shqipëri për të zgjidhur kauzën, jo për të marrë pushtet, po për të zgjidhur kauzën. Kauza me të tillë skem, më vjen keq ta them, por do ta them publikisht, po vdes. Mos kujtoni se po zgjidhet sepse po bëhet më shumë zhurmë. Qofse nuk do punojnë çamët vet për ta zgjidhur çështën, është e mundshme sipas me për të zgjidhur çështjet çame në bazë të raporteve europiane, në bazë të standardeve europiane, po u fut në standarde të tjera të së shkuarës dhe dimensione religjioze në shtete të cilat janë problematik, sigurisht nuk ka zgjidhje çështje çame, po ka më shumë pushtet për ata që drejtojnë Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe jo Partinë për Drejtësi dhe Integrim siç ishte në fillim kur u ndërtuan fillim. Dhe bëri aq punë sa nuk janë bërë nga pikpamja e kauzës në periudhën e një partie më të madhe me më shumë pushtet. Ka diçka të them. Po zgjorriku për ta mbyllur, domethënë. Atëherë jemi akoma shpejt, ha? Jemi akoma shpejt, domethënë kjo është
si themi, akoma s'kemi fillu fazën parë përgatitore teorike për zgjedhjet, por që atmosfera ndjehet. Dhe ne flasim për Durrësin. Durrës, siç thash edhe më përpara, ajo që ndjehet është LSI-ja. Ku e vum re tek zgjedhjet e fundit që bën ata për kryetarin e partisë. Kemi mësuar që kur ka bërë zgjedhje Partia Socialiste, Partia Demokratike, zgjedhjet bëheshin tek Pallati i Kulturës, në një sallë, vendoseshin kutitë e votimeve dhe vishin antarësia votonin kur bën një antar një votë. Kto për të testuar se ku janë, për ta pa Durrësin, e bën për lagje. Pra çdo lagje kishte qendrën e vet votimit. Pra ato i bën një radioskopi votës vet. Ku janë? Si janë? Pra është një parti mirëfillje organizuar. Kuptohet që Partia Socialiste është parti e vjetër, parti e madhe. Me këto dy dragoj do ndeshet Partia Demokratike në rast se do ruhet situata politike që është kjo. Pra Partia Socialiste do hyjë në koalicion me LSI-n. Dhe gjasat janë që mos ketë ndryshim koalicioni. Edhe për katër deklarata për qeveri teknike pati nga zoti Meta. Zoti Rama tha që nuk ç'është kjo pyetje pa këmb në tokë, i tha gazetarit. Kurse po të njëjtës pyetje zoti Meta u bëri, po është një opsion që duhet konsideruar. Është një opsion. Sepse është propozimi i si pas ka probleme LSI-PS. Deri tani ato thotë jemi lojal, ka thënë zoti Rama, zoti Meta se ka thënë kurrë një gjë të tillë në mënyrë eksplicite. Mirë pra mirë, ne jemi mësu me këtë deklarata, se kështu tha dhe për reformën drejtësi, kështu tha dhe për këto dhe të nesmen, mbetet për të testuar, për të pa. Kjo mbetet për të pa, me fjalë nëse do ketë, apo jo ndryshime, në qofse, unë thash, në qofse do ruhet kjo, në qofse, gjithë një, jemi në falë shumë. Si pas me nuk do ruhet, Meta po punon, edhe kjo që ju thoni, të regon këtë gjë, që Meta po punon eficiencën e partisë ti, pa LSI. Kandidatët alternativ folën për kryeministrin e LSI-së. Që ishte mesazh direkt i zotit Meta për kryeministrin aktual, mos mendoni se në LSI bëjnë gjëra të pa kontrolluara. Nuk ishte lajm që fitoi Meta, se dihej që do fitonte Meta, po ishte lajm që LSI-ja do të organizojë deri në 50.000 anëtar. Ky është lajmi. Atëherë ma bën me shenjë regjia që kemi kaluar këtë gjë. Pra për ta mbyllë me fjalë është një situatë që Partinë Demokratike duhet të vendosin në opozita punë, me që ishte ky objekti. Pra, partia më e madhe e opozitë duhet të vendosin në opozita punë, sepse ka të bëjë me kundërshtar shumë fuqishëm, që mund të aspostojnë dhe si parti e tretë. Në rangë kombëtar në Durrës, nuk ma mërmenje, po që në rangë kombëtar në disa qarqe të Shqipërisë mund të kalojë edhe si forcë e mosivit, që di që se do vazhdoj me këte ritëm dhe me këte mekanizm punë. Zoti Varriku, Zoti Nura, Zoti Goreja, Zoti Qëllaku, ju falenderoj që kishtë sot. Kënaqësi që jemi prapë në studio me Adrianet. Të nderuar të shikues, ishim në studio me Arqile Gorejen dhe gazetarët Bastir Qëllaku, Artur Nura dhe Artur Korriku. Diskutuam lidhje me rezultatën e zgjedhjeve në SBA, si dhe aktualitetin politik në Shqipëri. Unë lë takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natën e mirë.